Nga karta e studentit e pagesa e shkollës për të verbrit janë disa nga shkeljet e ligjit për arsimin e lartë, problematikat të cilat lindën fill pas këti ligji, janë ato që kanë sjellë edhe deformimin në arsimimin e studentve shqiptar. Ky është mendimi që eksperti arsimit Ndriçim Mehmeti ndan me shumë shqetësim për këtë çështje. Karta e studentit, në të cilën duhet të mbaj përgjegjësi. Shkelja e dytë që pranoi vetë kryeministri në studio, tha, unë nuk e dija që ju të verbi paguani. Ligji ka më shumë udhëzime. Qofse udhëzimet e zotit Rama ishin dhe të qeverisë dhe të ministrisë arsimit, ishin kaq të qarta, atëherë pse u desh deklarimi i ministres në pritje zonjës Shaheni që ne do dërgojmë 54 specialistë. Por këto nuk janë problemet e vetme. Që prej vitit 2015, kreu i Komisionit për Reformën e Arsimit të Lartë, Arjan Gjonçaj, tregoi disa shqetësime në një letër drejtuar kryeministrit Rama, të cilën Ora News e publikoi ekskluzivisht të hënën. Por eksperti i arsimit Mehmeti thotë se Gjonçaj nuk duhet ta kishte lënë me kash, pasi ai ishte në krye të reformës për arsimin e lartë. Tani zoti Gjonçaj duhet ta kishte lajmëruar me kohë që kryeministri nuk ishte dakord në lidhje me problematikën që ai shtonte, duhet na lajmëronte që njerëzit të cilët do ta zbatoni reformën nuk ishin të përgatitur të trajnuar për këtë qëllim. Duhet na sqaronte pse zoti Gjonçaj në reformën e vet ia lau dhëqen Ministrisë së Arsimit, pra kur këta ishin të papërgatitur, të patrajnuar me mendësi komuniste. Pse i la të drejtë që këta të kishin shumicën në përborde? Në letrën drejtuar Ramës, Gjonçaj kishte adresuar shqetësime, bashkangjitur me to edhe zgjidhje. Ai shprehi se mungesa e një përgjegjësi për reformën në Ministrinë e Arsimit krijonte një hendek të madh. Ndaj për këtë propozonte emërimin si zëvendës ministër, një person që një reformën. Sugjerimi ishte për një nga antarët e komisionit, të cilët sipas Gjonçaj kanë kapacitetet akademike për këtë punë, Aleksandër Gjovani, Anila Paparisto ose Miftar Barbullushi, por deri më sot asnjë nga këta emra nuk është në Ministrinë e Arsimit. Megjithatë, edhe pas kësaj letre, shqetësimet për ligjin e arsimit të lartë mbeten ekzistente. Ndriçim Mehmeti thotë se vetëm rrëzimi i ligjit është zgjidhja për studentët.